kemi rasin me ndëgju për juve, kur ju prisni një imam të Kosovës që sot akuzohet për vepra tona penale. Dhe madje unë kur ju lexoj aty thuni, ku ju thuni që ky është një intelektual i pa konkurrencë, tash më shtrohet pyetja ime, them, a ti besoj këtyre akademikëve? Çfarë po ndodh me këtë shoqëni? Ka po shkojmë? Sepse sot ai njeriu akuzohet për vepra tona penale, mund të jetë tash i pafajshëm. Por unë kur ju dëgjoj juve se çfarë vlerësimi jepni, çfarë epiteti jepni për njerëz të tillë dhe më pas ata i shën pranga sikur hum besimi madje edhe të gjithë ata të cilët unë kam besuar shumë. Mbi këtë pjesën e fundit do ta marr reagimin tu. Po dal prej kësaj të fundit. Unë kam prit në takim me shumë kënaqësi sepse unë nuk jam i lidhur fare dhe nuk kam njohuri për atë shkencë. Si edhe për shkencat shoqërore, unë nuk mund të them që jam kompetent në ndonjë temë që ta flasim. Po për ngjarjet po, dhe po ju them që kur në 2-3 takime që i kam pas, dhe kam shku në promovim të veprave, është tepër produktiv, nuk e thëmë cilësin, metodologjin që i shkruan veprat e ti është e shkencës së sotit. Është e shkencës së sotit. Në përmbajtje. Kur, asë gjatë promovimit kur kam qenë unë i pranisëm njerë dy, ose në takim me mu, ai nuk ka përmen një fjalë me të cilën e ka fy ndo një besim tjetër fetar ose ndo një individ. Kur? Dhe unë e kam thonë gjithmonë dhe e them, ka qenë për mu krenari që ai njeri ka arrit të jetë në kryesin e dietarve botëror të shkencës dhe filozofisë islame. Unë e si të